Mirëmbrëma teleshikues të nderuar të televizionit Klan dhe mirë se vini përsëri në Blue. Do të jemi edhe sonte me një tjetër personalitet të artit shqiptar. Kemi lexuar kohët e fundit shumë për të, kemi dëgjuar dhe intervista të tij në lidhje me realizimin më të fundit kinematografik Lule të kuqe, Lule të zeza. Në studion e Blue sonte regjizori dhe aktori më i njohur zoti Mevlan Shanaj. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët në studion ton. Faleminderit, mirë se u gjeta, mirëmbrëma dhe të gjithë teleshikuesve tuaj. Do të dëshiroja të thosha së pari një fakt që më ka bërë shumë përshtypje me ju. Nuk më pëlqen në përgjithësi të paraqyjoj njerëzit, mbi të gjithë ata që mund të kenë qenë në këtë studio. Edhe nuk më takon ta bëj këtë, po normale është njeriu që mund të ketë paraqyjime. Jo, thjesht më ka tërhequr shumë vëmendjen originaliteti juaj. Faleminderit, po si ta kuptoj. Edhe e shoh këtë që në fillim të programit, në përgjithësi kam patur një ndroje të ftuarit, gjë që nuk e vëre sot tek ju. Nuk e di, do më falni, unë nuk e kam ndjekur veç se një program tuaj kam ndjekur, nuk e di pse do kanë pasur ndroje. Po ndoshta nga që kur vin para kamerës njerëzit kujtojnë se do të thonë çuditëra, do të thonë gjëra shumë të mençura dhe i mbulon emocioni. Nësa në rrasin ti mu them do bisetoj me Blendin edhe ata që do nga të gjojnë, më mërë mende që normal do të kalojnë, do të jetë një bashkë bisetim, sigur ti kisha edhe atap në tavolinë, kështu që nuk do të kemi shqetësime në këtë drejtim, besoj. Këtë mesaj dhe të mera, sepse gjithmonë kamera nuk e di se përse frikson pak, edhe në një mbrëmje se kjo. Po, është e vërtet që para kamerës e di si, ose kështu, se cili mund të ketë një përgjegjësi, por më merr mendje që ndoshta në rastin tim unë jam familiarizuar me kamerën, kështu që do ta kapërcejmë këtë, ecim. Më keni thënë se flini shumë vonë. Po, është e vërtetë. Përgjithsisht ka vite që ka pas problem gjumin dhe e kam si gjën më të shenjtë, gjë shumë të veçantë. Kur më vjen gjumi ndjej vërtet një kënaqësi, megjithëse vjen me vështirësi, vjen edhe kur vjen nuk është shumë i qetë. Por tashmë është bërë pjesë e jetës time, ajo është kapërcyer pavarësisht nga mënyra se si e kam kapërcyer duke përdorur qetësues ose duke përdorur forma të tjera kështu. Unë vetëm një siklet kam pasur nga pagjumësia. Kisha droje kur vija në shtrat, se këtë vija këna tasha, mos i prishe gjumin e tashës, se vija shumë vonë. Përsa këto të tjera dhe i ka përzeva, normalisht. Tani jam familiarizuar me këtë loj jetë e kështu. Dhe qëfar bëni natën? Që ndodhë me ju në orët e vona? Të pagjumësis? Po, si duket është edhe me moshë. Ndo shta dikur një moshë më me energji, ndo shta kam kaluar edhe në për shoqerira, në për tavolina e tjera e tjera. Më vonë, pastaj bjen këto tavolinat, fillon kërkon të lexosh, të shikosh të shtypësh kanalet në përputona, ose më së shumti të shikoj filma, jo nga kanalet, po nga videot, me film të zgjedhur, të seleksionuar. Preferon të shikoj atë? Preferoj që të dialogoj me veten time, në këto orë, marrë në një program që kam zgjedhur në një film të përcaktuar dhe ndihem mirë kur rri e shikoj atë qetë, vonë. Sigurisht edhe e lexuara është pjesë, por domethënë nuk janë të, nuk ka një program, nuk janë të kështu. Gjenden mënyra të ndryshme. Ju jeni me origjinë nga Patosi dhe keni jetuar pra në këtë qytet të vogël deri në moshën 14 vjeçare, deri në vitin 1959, periudhën në cilët morën vendimin të vinit në kryeqytet në Tiranë për të studiuar në Politeknikun mjekësor, po është saktë. Pse kjo zgjedhje? Po nëna ime ndje spast. Vjen në rrethanat familjare kështu. Unë kam pasur një vëlla i cili ka lënë në një moshë shumë të re, në moshën 24 vjeçare dhe dikund të dëshira e tij paska qenë kështu duke qenë fëmija i fundit në familje. Fëmija i fundit dhe pa baba mua më ka lënë në një moshë shumë të vogël, as 2 vjeç e gjys. Dhe kisha vetëm vëllezrit. Dhe dikund ky vëlla kur kam qenë pranë edhe në moshën rreth 5-6 vjeçare, diçka më nga përkdhelit e tim, pas ka thënë ai ka vujt nga shëndetje, më ka thënë do të bësh, ti do të bësh doktor, që të më shërosh etj etj.
Ndoshta kjo e mbetur në kujtesën e nënës sime së shkret. Edhe kjo dëshirë e saj që unë të shkoja në mjekësi. Përveç kësaj, ndoshta edhe natyra ime, unë kam qenë një fëmijë pak i mbarë kështu, dhe mirë kam shkuar me mësime, dhe duke menduar që në kushtet e familjes time, vëllezrit nuk ishin ata punuan, ishin specialistë në naftë, por nuk ishin të shkolluar, ndoshta edhe dëshira e familjes për ta çuar këtë fëmijë të fundit, kohët po ndryshonin, keni parasysh, por kur thatë ju është viti 59, do më thënë, Shqipëria e mbas luftës, unë jam i lindur tamam, mbas luftës, edhe Shqipëria e mbas luftës po fillon edhe po ndryshon. Edhe është koha që mendësitë e reja për shkollën, por jo vetëm tek familje ime, në të gjithë shoqërinë shqiptare, po bëhet si dominante shkolla. Vonë unë e kam kuptuar pse është kjo punë e shkollës, po atëherë në fillim, ndoshta është krejtë shu në mënyrë rrjedh normale. Dhe kjo që e që vërtet ata janë interesuar dhe janë përpjekur goxha që të më çojnë në këtë shkollë, në Politeknikumin Mjekësor, që ishte 4 vjetë shkollë në Tiranë. Ju sa vite bëtë se praktisët? Sepse për të vajtur në shkollë mjekësore kërkesa kishte shumë dhe bursat ishin të kufizuara. Mbaj mend nga rrethi i Fierit kanë qenë vetëm 2 bursa, nga gjithë rrethi, edhe një nga ato e mora unë. Por, me ke qardhi unë, si duke të kaluan vite, nuk e shpenzova ashtu si shduhet. Dhe diçka me marimin e kësaj shkolle, diçka kam lënë në kokën me njanë në nënës time, kur unë mbrova drejtim dhe erdha për në shkollën e aktorëve Aleksandër Mojsiu. Bile në atë kohë, tamam, edhe nënës diçka i kam betur hatri, po edhe në një shoqe e saj, diçka edhe e shpotoja, dhe i tha në kërë, djali jote la zanane, mori zurnane, di, duke vajtur në shkollën e artit. Po më duket se dikon të vonë, basi unë mbarova shkollën e artit, në vitin 69, kam mbaruar shkollën për aktor, dhe po në këtë vit kam filluar xhirimet, po në 70-ën është shfaqur i Tetit në Bronzë. Dhe me shfaqjen e Tetit në Bronzë, nëna kur ka qenë në sallë, nuk kam qenë atje kur e kështë parë filmi, edhe ai ka pasur momente emocionante kështu si film, dhe është një çast aty që dikund personazhet, do në film, nëna dhe baba i im, më thonë që ta mbajmë sonë në shtëpi, një nga ta thonë jo, se ai tashmë nuk është juaj, Ibrahimi se është me juaj, po për këtë gjithë, aty emocionet kanë qenë të pranishme në salë, edhe si duket nëna ime është kretë këto emocionet dhe këtë pasur më shumë se datë se sa të tjerët. Edhe kur kam marruar filmi, edhe ato shoqet, do më thënë, edhe ajo vetë është ndjerë mirë, edhe kur i vajta unë, disa ditë më vonë kam vajtur. Aty, them të drejtën, nëna më urojë, thamë paquratën, edhe më bekoj. Pra, paske bërë mirë që e paske ndërruar, se ti mund të bëka këtë punë mirë. Si duket ai bekimi nënës mua, deri tani, si duket, më ka ecur. Ose edhe unë, duhet të them bledi që e kam justifikuar atë dëshirë, ose, po them në fundit atë thyerje që i bëra familjes time, që të vesh në mjekësi dhe të lesh mjekësin, vërtet, mund të ti kem thyer në atë kohë, po është një moshë e hershme. Me që thate gjerat shpërblehen do një herë në këtë jetë, kur djali jon, arriti në këtë moshën e njëjtë që kam qenë edhe unë, do më në basi mbaron shkollën e mesme, së bashku me Natashën, patëm dëshirë që ti sugjeronim në një ide për në një shkollë që tashmë në psikologjinë tonë të shoqërisë tonë është bërë edhe më rezultative, më produktive. Edhe tentuam të sugjerojmë në një profesion që ta ketë më të letë të ardhmen. Morëm një përgjegje, ashtu sikur se ja kisha dhënë edhe unë nënës time dikur. Unë do të zgjedh atë që më pëlqen mua. Dhe vërtet ai nuk na dëgjoi, djalis na dëgjoi. Kaloi në profesionin tim. Pra ju nuk dëshiron këtë problem. Por ama. Përsëri po them, ai kaloi në profesionin tim dhe tani un kam kaluar në rolin e nënës. Edhe un kur pash rezultatet e tij me një dokumentar tani së fundit paktën,
Ka pas edhe punë të tjera, po me një dokumentar që ka qenë për Ivi Tirana Punk e quan. I ka ecur, ka qenë në Francë, ka qenë në Vision de Rille, një festival shumë serios për dokumentar. Tani në Nëndorë do të jetë në Berlin, ka ftesë për të qenë në Rotterdam, po me këtë dokumentar. Atëherë edhe unë kalova si duket në atë histori të shkuar, ti them rrugë të mbarë biri im. Kështu që nga jeta. Paska ndonjëherë koincidenca, paska rastësira. Por për fatin tim të mirë që nga rastësira të bukura. Bëj çudi sepse pasi keni përfunduar studimet e larta pikërisht për aktor, për dramë, ju e mëroheni në Mosgaboj, regjizor pranë televizionit shqiptar. I vetëm televizion. Po direkt në 69. 1969. Si vinte ky vendim? Nga erdhi dhe si e pranuat ju? Po ndoshta reaguat. Si e pranova një herë, është një kohë... Ka qenë me detyrim? Nuk jo, është një kohë që nuk... S'kishe shumë ju jeni shumë miri, blendi. Është një kohë që të thonë do të shkosh atje, do të shkosh atje. Por, ndoshta unë vetë kisha mbjell, si duket këtë rrugë për të shkuar në televizion. Gjatë kohës që isha student, në televizionin eksperimental shqiptar, i kisha futur këmbët, kisha dhënë lajmet. Isha student dhe jepja lajmet, bile shumë për kohë shkurtër ka qenë, por kam dhënë lajme bashkë me të famshmen Vera Zhej. Dhe ndoshta kjo që një trokitje, kjo që një prolog për të ardhmen time për të qenë në televizion. Dhe por në 69-ën, 1969 për mua ka shumë kështu një ngjarje interesante. Është viti që jam në vitin e fundit të shkollës, është viti që njihem me Natashën. Është viti që më hap perspektivën e ekranit. Interpretoj në Itetin e Bronzë, por në 69-ën. Është viti që marr emërimin për regjisor. Pra janë disa rastësira dhe koincidenca, por që fillohen dhe bëhen bazë e jetës time të ardhshme dhe... Dhe kështu që kam betu si viti bukur i imi. Po kështu është edhe në 69 kur jam diplomuar, kam pasur fatin se kemi qenë një grup kursi, grupi jon, ka qenë një grup që më vonë u bën një pjesë shumë dominuese e artit shqiptar. Po të përmend se cilë kam pas në të duhet me mua në klasë ka qenë Timo Floko, Birçi Hasko, Lazi Serbo, Krisaq Mitro, Sajmir Kumbaro, Niko Kanxheri, Minella Borova, po zotë si ku të harroj në njitë është. Pra, është një kurs që tër këta që ju përmenda, unë gëzim kame e përmenda. Është një kurs që vërtet ka mbajtur një peshë në kinematografinë, në skenën shqiptare. Dhe unë jam i kënaqur që kemi qenë një grup të cilët ne sikur hymë në një garë, po një garë të bukur me njëri tjetrin për t'i dhënë shoqërisë shqiptare krijimet tona në fushën të ndryshme. Por ndërkohë unë dua të kujtoj se ne kemi pasur një pedagoge mjaft të dashur, një zonjë të çliruar dhe të emancipuar. Dhe mendoj se emancipimi i saj ka ndikuar shumë edhe në përgatitjen tonë, zonja Drita Agolli. Po sot si ju duket Akademia e Arteve? Akademia është gjithmonë është bukur, për mua ka një sugestion, ka një joshje, sepse unë herë pasere kontaktoj me akademinë, ose kam vajtur me shkëputje vete si pedagog, ose kam qartë së fundi edhe në komisionet e pranimit të studentave të regjizurës. Po, e vlerësoj se është një bazë ku përgatiten kuadra. Dhe kjo është jam e vlerë. Dhe nga jo akademi janë kanë dalë nga të gjitha fushat, po flas vetëm jo vetëm nga për aktore, për regjisor të fushës direkt, por të muzikës, të pikturës, skenografisë
dhe ka qenë vërtet një shkollë që e ka mbajtur, që e ka mbajtur shoqërinë shqiptare dhe e mban mirë, dhe e mban mirë edhe me cilësi. Unë e respektoj. Unë nuk mund të them se në Akademinë e Arteve nuk dalin kuadrot përgatitura. Përkundrazi, ajo i drejton, pastaj njeriu përgatitet në jetë. Asnjëherë në çfarëdo lloj shkolle të botës, ndoshta është nevojshme që tashmë edhe në akademinë tonë të hyjnë metoda alternative të krijimit, se ka qenë shumë e përcaktuar, por metoda ka qenë e mirë për studentin. Metoda që kemi ndjekur. Po tashmë koha sjell alternativa, diversitete, derisa kemi edhe diversitete mendimesh, të mos kemi edhe mënyrat e mësimdhënies që mund të jenë krejtësisht të ndryshme. Keni thënë pra, siç e përmendët edhe pak më parë, që keni provuar shumë zhanre në punën tuaj, qoftë edhe gjatë periudhës së studimeve si speaker dhajmësh. Kam provuar, po erisim nga mjekësia ndihmës mjek. Prova ime e parë është kur unë jam ndihmës mjek dhe nga përshtypjet që më ka bërë dhe që më ka mbetur, të cilën e kujtoj edhe herë pas here, është autopsia. Kur kam qenë në shkollë, kam asistuar, kur barova dhe për ndihmës mjek, unë kam asistuar në një ose dy raste në autopsi. E kjo për mua ka qenë një gjë pak goditse në fillim. Por me gjithatë, unë e kam ndjekur atë proces. Edhe disa herë tani në punën time si regjisor, them kur ulesh në tavolinë e montazhit, më duket sikur kjo tavolinë i bën, sepse tavolina e montazhit e shndron në një gjyq punën e regjisorit. Aty është gjyqi, çfarë ke bërë në sheshin e xhirimit. Në të gjitha parametrat, si ke punuar me trupën, me aktorët, me kamerën, me ndriçim, me grafikën, me gjithçka. Dhe kur ulesh për të bërë këtë gjyq, kalon dhe kalon koha, pasaj fillon dhe bën autopsinë. Dhe mua gjithmonë më kujtohet autopsia. Them, me vlan tani jetë duke bërë autopsinë e personazheve të karaktereve. Ke shkuar deri në fund apo jo? Autopsia është përcaktimi i diagnozës. Prandaj bëhet autopsia, që të përcaktohet diagnoza e saktë. Dhe gjithmonë kam thënë vetes time, vazhdo, bëj autopsinë. Me vlan, bëj autopsinë dramës që kishe, skenarit që kishe. Çoje deri në fund. Unë jam munduar që ta përcaktoj diagnozën si mbas mendjes time. Në përgjithësi e keni arritur? Jam munduar. Ju ftoj në këtë moment të ndjekim etydin, cilin e ka realizuar drejtorin i fotografisë Bangjush Leka dhe regjisori Juliana Poloni, cilin e quajmë Si ju sheh stafi i emisionit Blu. Për këtë jam kurioz sa shikoj edhe unë. E ndjekim.
Faleminderit. Kanë që mishin. Nuk i mëngon të diçka? Nuk e di, varet se çfarë keni dashur ju të thoni, po për mua faleminderit. Do të ndalesha një tjetër moment historik do ta quaj, sepse në vitin 1976 ju realizoni filmin e parë televiziv me titullin Kurierët. E ku që ideja për realizimin e këtij filmi, që pikërisht e juaja dhe si erdhi më tej momenti i realizimit të tij? Ishte koha që ne ishim një grup shokësh në televizion, donim të imponoheshim mendësisë administratës, se televizioni shqiptar ka nevojë që të arrisë autoritetin e tij, të arrisë personalitetin e tij, dhe kjo do të vijë në sajt të krijimeve të veprave cilësore, siç është filmi. Sepse emisionet e përditshme na u duk se po krijonin një lloj rutine. Do s'do emisionet janë emisione. Në këto ka programe të ndryshme, të larmishme që në atë kohë ishin të shumta, bëheshin me përkushtim, me organizim. Ishte lehtë, domethënë, për të organizuar sepse vijeshin në dispozicion gjithë nga komitetet e rrethëve për të siguruar trupat, për të siguruar koncerte. Por donim të bënim diçka më cilësore dhe ishte një insistimi jon në vështirësitë që ende nuk i kishte administrata, nuk i plotësonte kushtet se filmi ka angazhime të mëdha do investimin. Por ne me përpjekje ja mbritëm. Dhe kështu që dhamë shembullin, kishim filluar diçka me teledramat, po eksperimentohesh për të treguar që ne mund të shkojmë deri ke filmi. Dhe kishim në një vit të ca që kishim filluar teledramat, por teledrama që në fakt ishin drama të realizuar nga trupa, jo të krijuara nga televizioni, të realizuar nga trupat e teatrove, por që ne i merrnim dhe dilnim në ambiente reale. Duke vendosur deri diku, domethënë dorën, po jo në një transformim të plot, por në një përshtatje për të cilë sa më afër ekranit. Në këtë mendësi kem insistues dhe jam mbritëm që të bëjmë filmin. Dhe filmi Kurierët është filmi i parë në televizionin shqiptar, por i bën mosha. Edhe pasioni, po i bën mosha. Ne kemi qenë 6 veta që kemi filluar të bëjmë një film. 6 veta, me një përkushtim shumë të madhë, me operatorin Pali Kuke, Gjeri Shtetor, Mirë Zeri, edhe 2-3 kolegë të tjerë që ishin si asistente, me një grup shumë modest. Po e gjiruam, arritëm dhe e bërë. Mirë po, ajo që një fitore që vendosim që të bëjmë filmin, e realizuam filmin, dhe mandej nuk ishte më këthim brapa. Për këte ka vlera shumë të mëdha, se thamë që ne, në televizionin shqiptarë, ne do të bëjmë filmin artistik. Dhe në basë kësaj, erdhe pasaj prodhime shumë të mira, shumë cilësore. Erdhen disa të kolegve. Edhe unë vetë erdha më mbrapa me Pluma Perandorit, në një film me Përmasa që unë pushtova Tiranën. Gjithë Tirana u vunë në shërbim me skenat masive. Ju keni parasysh Pluma Perandorit, besoj, në rast se u kujtohet. Pa, po flasë edhe kolegët e tjerë, me Albert Mingën, me Lat Priftin, dhe shumë kolegët e tjerë, por ne u imponuam me krijimet tona dhe u krijua tradita që filmi në televizion do të funksionoj dhe pasaj hynë në detyrime, hynë në plane, kështu që ecëm mirë në atë pikë. Fatkesish sot, një mendësi e të mërshme, do më thënë, për mua është e të mërshme, e ka abandonuar filmin, ndërsa në rasin konkret, unë në këtë film që kam Lulet Kuqe, Lulet Zeza, jam me fatë sepse televizioni është bashkëprodhus, në rasin konkret. Por është në kompaninë time, Zigzag Film, me mbështetjen e Qendrës Kombëtare Kinematografike. Por si televizion, si sektor që ne kishim të ngritur dhe kishim me shumë përvojë, e shkatëruan me arsye të çuditshme, me arsye për mua kryesisht të papranueshme, e njëjtë arsye që ka shkatëruar edhe Kinostudion. Një mendësi e njerëzve të papërgjegjshëm, e njerëzve që më duken fatkeqësisht po mediokër. Gradualisht nuk mund të etiketoj se kjo i ndodhi një njeriu, e ka bërë këtë X person, por shoqëria hyri në një mendësi të tillë fatale,
dhe e ka lënë sot prodhimin të tillë. Vit atë ju arritë të realizoni filmin Pra lulet kuqe lulet zeza, që është në kinemat e kryeqytetit dhe që po ndiqet shumë. Ka mjaft publik pra, mjaft spektator. Çfarë mund ta rikthente të kinematografin, le të themi, në aty ku ka qenë, me atë prodhimtari aq të shpesh që ka patur, me ata aktor, me... Ta bën për të kthyer ka vështirësi. Unë nuk e kam, da se pak më parë fola me një lloj proteste, nuk them që të kalojnë në ato nivele përsa i përket sasisë. Por kam protestën për prishjen e strukturës. Të kuptojmë, unë them, përse është prishur struktura e funksionimit, për shembull në kinostudio që asnjë nga mjediset nuk është i gatshëm për të bërë servisin, për ta prodhuar filmin. Le të jetë në këtë formë, se edhe me ligjineri qendra kinematografike, me firma, me producent, me shtëpi filmike, por të jetë servisi. Konkretisht, unë kam kaluar, për shembull, kolegët e mi tani, serviset i kanë dikush në Francë, dikush në Austri, unë servisin e bëra në Bullgari. Pra, përse të mos jetë ky servis në brenda vendit, dhe të jenë po punojnësit që kanë qenë të kualifikuar, të specializuar, dhe të punësohet, dhe këto pare të taksa pagusëve shqiptarë, se këto pare që bëjnë kolegët e mi dhe unë, nga i marim, ne i marim nga taksa pagusit. Përse këto pare të shkojnë në servise, në laboratorit të tjera, apo në teknika? Në këtë pikë unë të them se është gabuar dhe duhet qëndruar, është koha për të korrigjuar. Kjo është edhe përgjegjësia e radiotelevizionit. Përse u prish struktura e prodhimit të filmit? Dhe të mos nisemi nga prodhimi. Prodhimi tani është realisht ne po prodhojmë diçka, nuk jemi fare, domethënë, të bllokuar, krahasuar me vitet e mas vitet 90. 90 ca, 91, 92 kur që domethënë një bllokim i plot, tani jemi mirë dhe rezultatet kanë qenë të lakmueshme, kemi pasur filma cilësor, kolegët kanë qenë në festivale ndërkombëtare ku janë vlerësuar dhe prodhimi po ritmizohet. Është pozitive. Unë jam për të këthyër infrastrukturën e prodhimit të filmit. Këta e kisha vretjen të them që të këthehet me pa tjetër, qoftë në ish kino studio, ose Alba studio që quhet, apo edhe në televizion që është shkatruar. Nuk ka televizion në botë që nuk investon për të prodhuar filma. Unë jam i bindur tani edhe kanalet, qoftë edhe kanali juaj këtu, të cilin e respektoj për aktivitetin e ti dinamik dhe shumë cilësor që po kap për një periudhë kohë shumë të shkurtër, por jam i bindur të gjithë do të shkoni tek prodhimi i filmit. Ju kërkoni të rrisni personalitetin tuaj. Këtë ide që kam pasur këtu e 30 e ca vite të shkuara, e kam përsëri. Personaliteti i një televizioni rritet duke prodhuar vepra cilësore artistike. Shpresojmë që të ndodhë sa më shpejt kjo. Jam i bindur Bledit, aty do të shkojmë, këtë gjithë. Po do të kthehen edhe televizioni shqiptar, sepse ai është televizioni që mbahet me paret e taksapagusëve. Nërsa ju mbaheni me komersin, me të tjera probleme, ata kryesisht është televizioni më fatlum. Është televizioni më fatlum, që e ka këtë mundësi. Dhe aty taksapagusit nese pas nese do të detyrojnë dhe do të vënë me shpatullën për muri. Jam i bindur që aty do të shkoj. Ska se si, ska. Sepse shoqëritë njerëzore, kombi, kërkon të arshivoj ndërgjegjen e vetë. E kërkon veprën e vetë. Nuk mund të mbahet me prodhime të blera, në asnjë mënyrë. Është krejtësisht një politikë e gabuar dhe është kalimtare. Gjithmonë zyrtarët mund të gabojnë. Kur janë të vendosur në një karrike, kujtojnë se mendësia e tyre është ajo që e përmirëson. Jo, shoqëria është më e mençur. Shoqëria na ka treguar se ajo ditë i bëi vretjet jo në mënyrë të organizuar, por të rrethon me opinion, dhe opinioni i saj është opinion që sjell progres. Dhe unë i besoj shumë këtij opinioni. Do të shkëpusja pak nga kinematografia dhe do të përqendrohesha tek një tjetër pasion i madh i juaj, siç është dokumentari. Megjithëse ju keni lëvruar të gjitha gjinit dokumentarin, po e kam e regjis. E kam pasion. Dokumentari për mua është po kaq i rëndësishëm si kurse ka qenë interpretimi si aktor në ekran apo regjizura.
që s'jam darë, se unë në krimtarin time nuk di ta ndajt dot. Edhe dokumentari ka qenë pjesë e jetës. Unë nuk them që filmi artistik për mua është më dominus se sa filmi dokumentar. Dokumentari është pasioni im. Edhe kam livruar shumë dokumentar. Dhe përsëri mendoj që nuk do ta harroj dokumentarin. Më pëlqen është eksperimentoj me dokumentarin. Në dokumentar regjisori është shumë më i lirë edhe sepse dramaturgjia ndonjëherë edhe të kanonizon. Të përcakton këtë dramaturgji, sa do të mundohesh që të hikësh e të tjatërsosh, me gjitha të është të përcaktuar. Nërsa dramaturgjia dokumentarit është më liberale. Për nga një krasim, po them dokumentari për mua është si punë e radios. Radio ka e shumë fisnike. Unë dëgjoj shumë radio, në jam radioman, pa është fisnike, radio mua më lejon të bëj dhe punë të tjera. Nërsa, kur ke një aparat televiziv për para, televizori, a i është diktator. A i nuk të lejon të bësh punë tjetër, se o do të ndjekësh programin që je i përcaktuar, që je ka hapur, ose do të bësh i punë tjetër, nuk ka mundësi. Do më dhe në këtë kuptim, hoqa një paralele që them, dokumentari është si radio, janë fisnik, e lënë kryusin, e i japin mundësi që të ta sjell i brumin, ta krijoj, e merr çfarë ke xheruar, ku je, ke pasur një orientim, një dramaturgji, po vetëm në tavolinë e montazhit e fillon dhe bën filmin. Në këtë aspekt e dua shumë dokumentarin. E dua se më pëlqen, unë në natyrën time duhet të jem kështu tolerant, edhe më pëlqen liberalizmi. Dokumentari ka të bën liberal. Keni realizuar në Mosgaboj një dokumentar, cili nuk është faqur asnjëherë? E kam të dhimshme edhe dokumentarin. Jam si punë e tyre nënave që thonë kam bërë një fëmijë dhe nuk arritë të kishte jetën. E di që e mbanë fëmijën në 9 muaj dhe vjen në lindje dhe pëson dramacitet e humbje, do më thënë, tragike. Më ka ndodhur me i dokumentar. Dokumentari është xhiruar në qytetin e Beratit dhe quhet Berati. Kemi punuar me një pasion. Pa i dokumentar ka dhe një histori të dhimshme, se skenaristi, një miku im, cili ka humbur jetën në një moshë shumë të re, Shpëtim Gina, jo vetëm për faktit se ky mik ishte skenarist, po së bashku me Pali Kuken, kam shumë punë me Palin edhe në televizion, po thuaj se punët i kam me Palin, Pali është operator, unë regjisor, në këto kohë kemi disa punë, pasa edhe me Stefan Gaja, po kryesisht, edhe me kolegët të tjerë, po kryesisht, po më duket se mbi 90% të punëve i kam me këta kolegë, po me Palin, ka thash, kanë qenë, po thuj se të gjitha, tërë filmat që artistik. Edhe punuam këtë dokumentarin. Në doli mirë shumë, u bëj një diskutim në kolektiv, se këshu ishin, u thanë fjalë të mira. Dikush kapi një moment që tha është vendosur një pik historike ku Skënder Beu ka humbur betejën, përse është vendosur në Bajkal në Berat, dhe të hiqet ky moment historik. Por ne kishim punuar me shumë përkushtim për ta ilustruar atë. Dhe kishte edhe poezi brenda dokumentarit. Dhe ai djali ditës pas kishte organizuar një material shumë të bukur nga ana dramaturgjike me poezi. E gjeruam edhe ne me këtë përkushtim, po ja doli dikush që tha duhet të hiqet. Unë u tregova kokë fort, thash nuk e heq. Në rrasë nuk hiqet, nuk do t'jepet. Dhe kështu shkoj. Për fatin tim të keqja i s'është me i dokumentar. Po, nuk gjendet me? Ka ndodhë shumë katastrofa në atë arkiv të atë institucioni. Po i nuk është nga ato që është vjedhur të ashtë si që ka ndodhur për programe të ndryshme, pa i duhet shkatëruar nga pakujdesia. E, më kujtove një gjatë të dhimshme. A i njeri u i administratës që vendosi që të hiqet kjo, se na del një njole zeze historisë, kombit tonë, tjera, të hiqet kjo, unë sigurisht në atë moshë që kisha nuk e pranova, po edhe në këtë, po pas kam qenë mirë se në këtë moshë do isha edhe me i grindur, ose kushe di shto kisha bërë, pa atere thash nuk e heqë, nuk u heqë dhe dokumentari nuk u transmitua. Ka qenë punë e mirë. Më dhimset. Më vjen keqë që ka ndodhë të këshu. Po, keqë të vjen, po ne në kohën që kaluam jemi mësuar që të hanim herë pasere në një
të në një shuplak, në një gëndje, në një krasitje, në një kështu të ishim mësuar në atë kohë. Ishte koha ku njerëzit, jo të gjithë ishi kështu, edhi me qëllim, po kishte edhe nga ata që ishin kështu nga mediokriteti dhe nga servilizmi, po jo të gjithë, ishte edhe po të kuptimi, ishte edhe koha, kështu. Kështu e mendonte. Ka ardhur një për shembull bën një çudi, se më kujtove kohat të çuditshme. Ke filmin Pluma Perandorit, një person që erdhi për të bërë vretje kur na ku po shikonte filmin, shikon një episod që nëna e Vasilaçit diku e internuar dhe një personazh vetë i tregon gazetën. Dhe gazeta shkronte, ishte gazeta Tomori, dhe aty ishte fotografi e Vasilaçit. Nana thotë, ua, birim nuk dinte gjë, kështu është episodi dhe merr gazetën e mështjellë. A di çfarë vretje bëri zotëria? Si tha kjo nën, tha, të vër gazetën e fashizmit. Hiqeni. O Zot, po më thënë, mendo deri këtu, kemi pasur paradokse. E hoqëm atë dhe aty kemi vënë ca valdeti, po tekstin e kemi lënë. Pra, kishte, nuk është kjo që unë kam vuajtur nga kjo në kohën, nuk duha ta absolutisht nuk duha ta apte, po kishte njerës me mëndësit të tilë, kështu, për të mbrojtur atë karikën e tyre, nuk besoj se kanë qenë të gjithë edhe të paditur, po ndoshta nga rrethanat, nga njerës pa personalitet deformojnë shumë letë, në qëfar dolloj rrethane, në qëfar dolloj sistemi, jo në një sistem të përcaktuar që ishim, sistemi autokratik, po dhe sot, unë shikojmë raste me dhjetra raste në jetë, që i deformohet karakteri, sa marrin një pozicion dhe pak zyrtar, kështu. Është problem kjo me shoqërinë tonë. Sepse shoqëria jonë, blendi unë, mendoj, i ka problemet nga shkuara, ka një background pak të dhimbshëm. Jemi shumë feudal. Nësi shoqëri ka mendësi feudale dhe ky feudalizëm, që na ka mbetur në atavizëm, manifestohet edhe në familje, burri shqiptar në përgjithësi i thot gruas, më jep një gotë tujit. Është në koncepti që është burri që vendos, ai mund të urdhërojë edhe fëmijët, edhe gruan. Po kjo mendësi nga familja ikën transferohet, vendoset në administratë. Vendoset në administratë. Dhe unë vërej që po mori karrike një shqiptare ka pak të vështirë të thotë që karrike zotëri. Karrike është që ulen njerëzit me radhë, nuk është trupi është joti, me pjesën e mbrapshme është joti, po jo karrika. Kështu që në këtë drejtim na duhet të mësojmë shumë nga shoqëritë e përparuara. Do të ndalesha pikërisht në periudhën nga viti 92 deri në vitin 96, ku ju keni qenë atashe kulturor në Suedi. Më keni treguar disa histori, disa eksperienca pra nga ky vend. Megjithatë, di që dhe Suedinë e keni zgjedhur ju. Përse? Është një rast që unë në 92-96 me dhimbje jam shkëputur nga profesioni im. Kam bërë një punë që prapi kam shërbyer vendit tim. Po, shtesha unë që vajta, se historia është që ne me vlani do të vinte në diplomaci. Janë rrethana shumë specifike. Natasha Lako, që ta bëjmë se them Natasha, sikur po ju e dini, po gruaja ime ishte deputete në parlament. Dy herë zgjedhur deputete, domethënë 91-shin dhe 92-shin. Në 92-shin më duket se ndodhën në Partinë Demokratike diçka nga këto që sapo preka unë, të mësuar me mendësinë që njerëzit të rreshtohen ose të qëndrojnë në një bindje, në një komandë ose diçka e tillë, domethënë në një mirë po këta që hyn në këtë kohë, në këto transformime, hyn me një filozofi tjetër, me filozofinë e transformimeve, me filozofinë e alternativës dhe më duket se këtu pati në një problem. Diçka më përpara kishin dalë këta aleancistët që në atë kohë pati shërët të mdhaja, u quajtën me epitete, shumë epitete agresive, tani përsëri janë bashkuar, se kështu është politika, ja, koha të regoj që nuk pas kanë qenë armiq aq të rrezikshëm sa u përcaktuan atë kohë.
Tani përsëri alianca e këtyre imamit e zogëve të tjerë, se s'po bëj tash apelin e tyre, janë përsëri në Partinë Demokratike. Mirë po, duke krijuar këto ndarje, si duket Natasha nuk ishte në ndonjë grup, po ishte nga ata njerëz që donte të tregonte personalitet dhe vërtet Natasha është pak e vështirë, ka një karakter të fortë. Edhe si duket ishte nga ata njerëzit që në një farë mënyrë duhet gjendosh në një farë gjëje kështu se për të hequr si deputet nuk të heq dot njerëj. Dhe kam përshtypjen se u gjet kjo zgjidhje që mu propozua mua rruga e diplomacisë. Të cilën unë në fillim sigurisht e pata pak si të çuditshme për ta pranuar, mirë po koincidoi që për interesat e shëndetësore të Natashës, në cila në atë kohë nuk qe edhe aq mirë me shëndet, pati kryer një operacion, unë pa i rënë në sy tashi Natashës e pranova këtë ofertë që mu bë. E pranova. Dhe përfundova, dhe shkova në Suedi. Kam qenë 4 vjet diplomat, sigurisht krejtësisht jashtë me lanet, jashtë natyrës time, po u mundova të bëja një punë të isha korrekt. Dhe komendjen e kisha tek profesioni im. S'mundet të bëja unë dot një punë tjetër. Kështu ndodhi. 4 vjet kemi qëndruar atje. Me mend sigurisht për të ushtruar profesionin ton, Natasha ishte antare lidhjes shkrimtarëve në Suedi, shkroi, punoi. Por gjithsesi jam ndier mjaft mirë kur jam kthyer dhe duhet ta dish që jam kthyer në fund të 96-s. Isha ende me pasaportë diplomatike në 97-ën kur shqiptarët iknin, unë kam ardhur në Shqipëri. Nuk është për t'u krenuar, po nuk e kuptoj dot veten jashtë Shqipërisë. Jam ndier mirë. Dhe 97-a është që unë jam ngacmuar dhe kam bërë një dokumentar rrugët, me që se më kujtuat ju dokumentari. Në atë kohë, kur ishte kjo kotësia njerëzit të rendin, kam marrë një kamera të huazuar nga kolegët të mitë, kamerë nuk ma ka dhe në televizioni. Edhe për të punuar, kam punuar me operatorë që vinin në mënyrë miqësore. I vetëmi shpërblimi ishte që oj ja jepja unë kafe në operatorit, Spartak Baba Dimitri, o ma jepte ai mua, pasaj mora disa ditë në mbra pa shkryzën Sinanin. Kamerën e kam pas të uhazuar. Kam bërë dokumentari rrugët. Stoja të rria sa isha këtyrë, doja të bëja një punë, kisha malë. Për fatin tim të mirë, ai dokumentar doli mirë. Edhe ai që një dokumentar që pati e që të mbarë, kam qenë në disa festivale me dhe. Ja kështu. Ndoshta ishte aji akumulimi, 4 vjeçar, i shkëputur, nga një... Sepse mua të shti, është e pa mundur, mua vetëm ajo botë do më ndaj nga këj profesion. Jam i lidhur me të, ashtu me ndoj, ditë e natë, o për të bërë një film, o për gjetu një temë, aty. Aji është bërë pjesë e jetës time. Nuk mund të mendoj vetë ndryshë. Duhet keni nostalgji, besoj. Po, realizimet që keni bërë deri tani. Është vërtet kam nostalgji. Kam nostalgji se është pjesë e jetës. Keni parasysh kur kam filluar në 69-70-ën që bëhem aktor, regjisor, është një ngarkesë në çdo vit ka kanë disa punë. Mirpo kjo punë është shpërblyer me kënaqësinë që më ka dhënë. Unë them, ndoshta mua opinioni publik dhe njerëzit më kanë bërë. Në rast se kam sot një emër, ndoshta janë ata që gjithmonë më kanë përshëndetur, më kanë inkurajuar dhe unë kam një bindje se publiku shqiptar e do shumë filmin. Shumë. Nuk më merr mendje se mund të ketë në një publik në botë, edhe me aq sa kam unë informacion se nuk jam njerëz që s'kam mbledhur nëpër botë, unë kam mbledhur edhe më përpara, jo vetëm tani. Sa shumë është i interesuar publiku shqiptar, edhe jemi pak dhe e njohim njëri tjetrin, po e do vetë nga brenda, e do veten e tij publiku, do të shikoj jetën e tij, e do historinë e tij, e do bëmën e tij. Edhe them që ndoshta këto ndikime këto përshëndetje të opinionet më kanë rritur atë kërkesën ose cilësinë time. Dhe nostalgia vjen sepse ki parasysh të tërë top vite që jam angazhuar, kam pasur fëmijë të vegjël. Ilia ka është ngarkuar shumë familja, unë ikja me shërbime.
tërë këta filma që kam bërë si regjizor, aktor, dokumentar, teledrama, drama, koncerte, janë shumë e shumë punë. Por këto bëheshin, nuk bëheshin në Tiran, nuk bëheshin në shtëpi, bëheshin larkë, me sakrifica. Dhe është edhe koha që jemi dhe të rinjë, jemi dhe në qikë këshu që të dy, edhe Natasha, edhe ajo kërkon të shfaqë personalitetin e vetë. Edhe mbaj mend një rast se kishim harruar vajzën në Çerdhe, në Kopsht. Ajo e shkreta edukatora e kishte marrë, priti, ta kishte çuar te komshit. Dhe se cili në punën e vetë në benin punën e. Por të tila këshu histori kam pasur, pastaj ndjes pas edhe mamaja Natashës, më ka, me gjithë se ishe një grua këshu shëndetlike shkreta, po edhe jo. Edhe jo ka sakrifikuar, më ka ndihmuar shumë për të përballuar fëmijët. Ne që të dy me Natashën kemi dashur që se cili të tregohet në punën e ti, kemi qenë pak egoist këtu, nuk kemi tërhequr për hatër të familjes ose kushteve, kanë qenë dhe kushtet e vështira për të rritur fëmijën në atë kohë. Megjithatë nuk kemi tërhequr, kemi rezistuar në këtë aspekt. Se kjo ego e profesionit si duket brenda nesh, duhet të jetë çike keqe kështu. Si duket. Atëherë unë ftoj që t'i rikthehemi disa momenteve ku ju keni qenë protagonist në disa realizime kinematografike. Ndoshta do të jetë një moment i bukur edhe për ju, nuk e di nëse e riktheheni shpesh e shikoni apo. Jo, ka kohë që nuk e shikoj. Jo, faleminderit, kënaqësi do të jetë vërtet. Ti kujtojmë pra së bashku. U vrave? Po të biesh britesh. Po shpejt për të ngritur, mori. A mund të, falë Blendjet, ju në sotët nërmend një episod shumë interesant. Në këte episod, jam bërë mik më shumë me Sandër Prosin. Kini parasysh, shikoni moshën që jam unë këtu, po unë kam qenë me fat. Në këtë film unë njihem me Sandër Prosin, njihem me Pandi Raidin, me Kadri Roshin. Janë partnerë të mi, por ki parasysh, në këtë moshë jam unë dhe kush janë ata. Por si jam njohur, ta marrë në këtë episod, pas kini marrë jo, dhe po më të qenë ma kujtua, jo, u shkurtuaj episodin, nëjse. Ta komentoj atë, jam njohur me Sandër Prosin, sepse Sandri diçka u bën nervoz, edhe kishte dhënë në vesh pambuk, kështu mos dëgjonte ku punonin si për reparti i përgatitjes i ndriçimit anë këtej. Edhe unë si i ri që isha i bëra pak hile. Me qenë se kishte dhënë pambuk në vesh, bëra sikur hapa gojën dhe bëra sikur fola. Në fakt nuk ja thash batutën me zë. Edhe i ran ai në tensionin nervat edhe më tha, "Ma punove, ha?" Dhe u bëm miq, aty ka qenë gjesti i parë dhe për mandej vërtet e kam pas miq të mirë. E një letë... Këtu, para ati episodit, kisha një kujtim e vangjush për gjithë në shkretë. Më më të me ato kapsolat që kisha një revolle, e them, hajde qohë shu dhe ja lëshoj kejteti aty para vrasjes. Dhe e lëshova po vuri dorën dhe i shpëtuan sytë. Ase dhja unë që a i kapsoli mund të lëshon dhe barot. Dhe shto, si duket historirat janë të shumëta dhe gjithmonë në ngjarje. Nërsa këto që pe këtu gazetat, to janë gjiruar në Durrës. U filluan në korë që janë gjiruar në Durrës dhe ka qenë Korriko se gusht që të pushon të grupi dhe unë rrje i veshur me atë palë të gjithë me ato kushisja gazetat në Durrës e gjiruar episod. Në mbaj mend edhe atë torturë që kisha se ishte vapët mërshën. Këtu vazhdoj me partnerin ti me Julka Mujo që fillon ke i teti në bronzë këtu dhe do të shikojmë tani për së fundi të kë. Lullet kujtje, lullet zhjeta. Një koincidencë me partnerë. Sa qëtë kam të rëshqasa dhe unë? Qëtë jemi takuar rralë, që shaterit, tani takuar.
Ky rol më ka bërë shumë më kështu njerëzit nga ato që them rrugës në Bisurreli, Ka ngjitur. Si që thash, partner, isha bërë me Kadri Roshin që ke i tedi në bronzë, pa e kam edhe këtu, të malet me Blerim Uluar. Bas kësaj që do të shikoni, të gjitha dublat i ka, kur më kalon të Kadriu e kishe me dy shpulla, si nga një dhe nga nga tjetër, pam pam, e fuset dyshe. Mirë po këtu kam betur, regjisori kam bajtur me një shpull, po ishe të forta. Po të di që në fund, asë qapë më tha dhe më kapim për qafoj. Dhe këndë rëmend më rrash, unë i ka që sante. U dhe e më rrash. Kadri Roshi. Po në vrafshë. Do më bajzhi për ty. Kur nuk më dhe një fjallë të mirë. Asë mojë matë. Vesh me shëndet. Të ke fashizme. Prit! Tuesday moment. Te ky film kam kemi xhiruar në Gjirokastër dhe këtu kam marrë lajmin që ishte prisin fëmijë, më thotë Natasha, lëvizi thotë, ka filluar të lëvizi tek malet e rimbuluar. Më vjen keq që nuk mund ta bëj. Kur fillon fëmia dhe ndjen nana fëmijën. Se ju edhe pa mua do të njitesh. E patë atë vështirë. Por në mendimin e komisarit mund ta bëj dhe të ndjej këtë gëzim parrush. Beni, e kanë rregull radio. Te ky film kam një kujtim tjetër. Në zonën kur xhironim, te ky ballë i fëmijëve kishte shumë gjarprinj. Me qenë se kisha kalamajt atje u bëra trim dhe sot nuk kam më frikë nga gjarprinjt. U bëra trim dhe kaloja, kisha një nga të spatën e atij alpinistit. Kas më shumë. Dhe sot nuk kam më frikë. Gjithkund ka ndonjë histori të impleti. Duhet këtë qënë diçka jashtëzakonshme, apo jo? Kur u ktheve ti më kujtohet. Në aeroport ishe krejt ndryshe. Më njëherë ndjeva se kishte ndodhur diçka. Po kurse si nuk më shkoi mendja tek prishja me sovjetikët. Më thanë që jeni fizikante? Po. Në ambjendi ku punoni, ka rëzatim? Jo, jam pedagoge në fakultetin e shkencave. Si? Jam pedagoge në fakultetin e shkencave. Si u filluan shqetësimet? Po, si t'ju them, profesor. Para dy javësh pata shumë hemoragji pas heqjes një dhëmballe. Po. Ndërsa një ditë duke larë dhëmbët me furç, vashti më rrithte gjak nga mishrat e poshtme. Sot vurare edhe. Te kam bërë me qesë, më kujton profesionin tim të hershëm. Vetëm këtu? Ka ardhur Piro Milkani një natë në shtëpi, si duket, kush e di se kishte hallin, se kishte vajt në një aktorase, besoj se një rol i vogël është. Edhe më fjalosi. Dhe ja dhash fjalë atë natë të nesër ka tulluar xhirive. Por ishte kush që e pranova se ishte, kur më thash, rol mjeku. Do më nuk nisa shumë nga do të shfarë po të pirë. Sa më tha që është një mjeku, unë në fakt kisha rënd akord, po e lash pirë të fliste gjatë. E kam si kujtim për... Nuk mund të bëhen ambulatorisht. Për e harë të hatër të profesionit tim të hershë. Si kur të ashtë të një bardë. Kam një punë në dorë që më kele do të përgjysa. Ta mbaroj njërë, pas taj... Në radhë të parë shëndeti. Punë të tjera presim. Po mirë, profesor, qëfar së mundi e kam mundë që nuk po ma thoni? Pikërisht këtë duam të arrim dhe ne. Të diagnostikojmë sakt për mes analizave, së mundit e gjakut shërojnë shpejt, po që se kapen që në fillim. Mirë? Ky është ai film që thashon që erdhi se rezultati i asaj dëshirës tonë, kërkesave tona që të mbrija deri tek
Shumë operandorit. Që unë e konsideroj një film vërtet të vështirë, por edhe... Them se e kam punë të mirë. E ka përtetuar koha. Nërsa fletë të bardha... Më ka një... Në Tiranë? Ka për një histori shumë të çuditshme. Nuk e marr vesh, vetëm në një fund apo jo, ke zyra apo nuk ke zyrë, se nuk di sa. U sulmova keq nga. Nëse jam po unë era. Mendsi e kohës nga shtypi. Ke marr një ftesë nga sistemi. Po ishte fundi, është në çfarë gjyqi? Pse u trondit? Jemi në 89-ën, kështu që u ka përzyer me sukses. Edhe pse pati presione të mëdha. Nuk e ke marrë vesh. Është një film që fillon të çorodit pak mentalitetin zyrtar. Ka pasur shumë reagime të ashpra. Cili quaj maskarinu? Vëllezër të saj. Po kur i kam thënë? Dhe ironike është di që më kanë thënë këtu nuk kemi në Suedi. Është shkruar në atë kohë, nuk kemi në Suedi për moralin që thotë ky film. Dhe paradoksi është se unë mbas disa vitesh vajta në Suedi. Ke qenë i nervozuar. E çfarë pastaj? Ti e di që kur ju njohun ato. Dhe kam të drejtë i quaj para theja ashtu. Po nuk ti lejon mora njëri ta quash tetin maskara. Është film që sjell tronditje të mëdha të psikologjisë së shoqërisë. Gjëra se jetën vetë ato. Ben apel për gjërat që na ndodhen tani. Kush ti lejon ti t'u japësh letrën atyre? Sikur son tu tregosh të tjerë atë që të kam shkruar unë. Po ti si u tregon të gjithëve ato që shkruan? Nuk të pëlqej aty që ato librat e tua përkthehen për të tërë gjuhët e botës? Ah, nuk e kupton ti që ajo letër ishte shkruar vetëm për ty. Mirë, më mirë, po ti nuk ke të drejtë ta quash tetin maskara. Çfarë do thua tash që të hodhë ty këta? 89 ishte i parakosh. Mos duhet të them që kam bërë gabim ti ka qytur maskare? Gjarë të rrodhën ashtu si ajo që kanë thënë ti është maskara. Shqipërinë tonë, as pas 2 vjetësh. Pashi të pyes para për këtë mërë. Rrodhën ti. Edhe nuk të lejoj që të bësh ashtu. Të di që kemi gjetur guximin. Ah, për këtë paske ardhur. Po. Për këtë. Po, vërtet guxuam. Guxuam se ishim që të dy përsëri me Natashën. Po kështu e menduam, që duhet tani, ishte koha. Nëse duket e ndjenim, gjithmonë krijuesit kanë si punë atyre që ndjejnë tërmetin. I kanë antenat e ngritura. Nëse duket e parandjenim që po vinte një kohë për transformimin. Edhe këtë episod kam qejf. Mire ka zgjedhur Juli. Ja, dhe këtë të thashë. Të thashë është bërë të aspektës mas 4 vjetës të në prerin e profesionit. Kaloj vërtet, edhe e them aty, kaloj çdo mëngjes. Po shikoni çfarë ofrojnë këto pamje. Do sa tashti jemi ke. Realizimi më i fundit. Filmi që tash përshfaqet. Përshfaqet në Millennium në Tiranë, në Durrës, do të shfaqet në Elbasan, Korçë dhe Shkodër. Bëra më këtyre ditë.
thash që fatafatin që unë njoha në fillimet e mia me aktorët më të zeshëm. Por në këtë film kam kënaqësinë, ju po shikoni tani Elia Zaharia edhe Gentian dhe Malia, dy të rinj. Shikoni edhe Bujar Lakon. Në këtë film pata kënaqësinë që të kem gërshetimin e këtyre figurave të shquara të ekranit, personaliteteve dhe të rinjve. Po nuk është pak riskioze? Është, sigurisht, është të riskosh dhe të marrësh në figurë qendrore një vajzë si Elia, por regjizura kështu është. Regjizura është aventurë, duhet të guxosh, ndryshe s'bëhesh regjizor. Por në rast se je me fat dhe e qillon, por ka të bëjë edhe me intuitë, ka të bëjë edhe me përvojën, por mundet të jesh edhe regjizor i lidhur me çdo poshtë. S'ka, intuita është. Ky është profesioni jonë, profesioni i riskimit. Se në artë çdo punë që bëjmë, ikën harrova, ikën harrova. Plaçën mos u kthefsha i pasur. Do blej një duhet të jesh i pasur. Sjellsh çdo punë që do të fillosh. Do blej një Benz Forestrat. Shengeni do më njohim me çat fort. Po na mbresin kufi. Ej, mos çaj kokën pra. Ke burbën bashkë. Mos më lër gjatë këtu. Jam i sigurt që e bukur, edhe jo vetëm për ju t'i kujtoni, por edhe për ne që mësuam këto prapa skena. Bukuria të gjitha më sollën nga një episod, nga një... Ose edhe kjo e fundit, ju patë që bëhet ndarja e një çifti të ri sa janë martuar. Ju e keni parë. E kam ndjekur filmin. Edhe ndahen. Po është një ndarje si në ato baladat. Agë meri sa u martua, sallë një natë mes nej me grua. E njëjta gjë vjen dhe riciklohet. Ndarjet gjithmonë kanë dhimbje, kanë drama. Edhe në këtë film, kjo ndarje e ka rezultatin më mbrapa, në fund të filmit. Po, unë kam dashur t'i jap pak shikusit që këtë ndarje pikërisht e qoj në një mjedis, jo shikoni, janë disa makinat shkatruara, makinat të djegura, të lënuara. Dhe aty ndahet qifti i ri. Është në një mjedis që ka nevoj të këlthasi, një dashuri që ndahet në një mjedis të tilë ku po gryhet, që ngjarjet janë të vendosura në atë periud. Duhet të them që kam dashur të treq pak vëmendjen pikërisht për këto ndarje të cilat sjellin drama në familje. Kam ndjekur një intervistë në cilën jeni pronuncuar pikërisht për filmin Lulet Kuqe, Lulet Zeza, dhe u shprehët se është një film pra për të mos haruar. Po është saktë kjo, e kapta këtë ide për të mos u haruar. Sepse filmi Lulet Kuqe, Lulet Zeza është një kondensim i kësaj periudhe që po kalojmë, këtij tranzicioni të gjatë dhe të lodhshëm, por fokusohet mbas 97-s. Po e gjitha kjo në media është trajtuar dhe ka kaluar, por ne menduam që do të ishte mirë që të mbetet në kujtesë dhe në arkiv, se arti e përgjithson dhe mbetet. Shoqëria shqiptare ta ketë këtë dokumentacion të hedhur në artë dhe ta ketë në kujtesën e vetë, në si pronë të sajnë. Këtu është ajo fjala që kam thënë që të mos harrojmë, por nga ana tjetër do të thosha që secili nga shqiptarët kur ta shikoj filmin do të ndiejë diçka nga vetja e tij. Në rast se nuk do ta ndjerë direkt, po do ta marr nga atmosfera e filmit atë që ka përjetuar në këto vite. Dhe ky shqetësim, ky përjetim, unë them se do na bëj mirë për të mos harruar, po edhe për të korrigjuar. Është e nevojshme që shoqëria gjithmonë, shoqëria njerëzore, bën vetë korrigjimin e vetë.
E bën në mënyrë shumë të, të fshet dhe, me, dhe shumë but. Atëherë është edhe një shoqëri që ditë progresoj dhe ditë të korrigjohet. Por, tek ne fatkesisht ka ndodhur gjëra pak sa të ashpra, të dhunshme, dhe këto do s'do edhe reflektojnë edhe lënë gjurmë tek cili do, aq më tepër tek krijuesit. Mendoni se është pritur mirë se është kuptuar ky film? Në fakt unë kam ndjekur kur dhe më bëri të mendoj si përgjat filmit, ashtu dhe pas ti kam patur një moment meditimi. Ju po si dhe ndërmend shumë gjëra. Ju vetë do më thënë, mbasi mbaroj filmin, menduat për filmin? Po. Faleminderit, unë këtë kam dashur. Unë jam i bindur që se cili nga shikusit do të meditoj ose do vazhdoj dialogun me mua. Dhe nga dëshirat e mia për të film është të dialogoj. Ata të vazhdojnë të bisetojnë me mua. Kur dalin nga kinemaja, jo të umbyll kinemaja dhe të harojnë gjithçka dhe të hynë në jetën e tyre. Le të meditojnë, të heshtin pak mbasi të dalin, po të ketë mundësi disa hapa, disa metra të mos flasin. Më mbrapa, le të fillojnë dhe të dialogojnë me filmin, do më thënë me mua. Kjo ka qenë dëshira ime. Dhe ju jeni një nga ata që po më thoni që keni dialoguar me filmin. Jo, është vërtet. Është vërtet. Është vërtet. Faleminderit, ky është kompliment për mua. Unë këtë kërkoj nga gjithë shikuesit. Për këtë film. Cili është episodi ju e preferuar në këtë film? Në këtë film? Po. Kur do të them episodin që më ka i preferuar, episodi që ka të bëjë me një moment shumë interesant. Në datën 31 mars të 2001-shit, nga ora 19 e pak e 10 e 12 minuta, ishim duke përgatitur për të xhiruar. Pata një atak kardiak, s'po ndihesha mirë, pran kisha drejtorin e fotografisë Afrim Spahiun, dhe i them të largohu të ulem. Ai më sjell një karrige dhe pas kësaj hop, ishim në një shkollë, xhiroheshin, u shtriva në tavolinë. Për çudi, domethënë edhe këtu në Tiranë nuk mund të vi aq shpejt një mjek, erdhi një mjek. Rastisë që qenë një mjek aty afër, e thirrën. Unë u ndjeva keq. Edhe mos as jasi sorin, po është sigurisht ka mbetur në kujtesën time se kishte të bënte me jetën time, se në fakt atë natë shkova në spital, por u thash xhirimet i vazhdoni, se është punuar në këtë film është punuar me një dinamik të jashtëzakonshme. Dhe xhirimet i vazhdoni, i them kolegëve dhe kolegu im kryesor në këtë film është djali, Joni. Joni është asistent në film, por është edhe regjisor, është edhe montazhier. Dhe i them Joni të vazhdojë xhirimet bashkë me kolegëve të tjerë. Dhe ata e xhiruan. Nuk e pash atë ditë, më vonë mbas një 10-15 ditë shmaroj filmi, unë ushtrova në spital, përfundova me gjendja, do më kështë qenë serioze, po për fatin të mirë, ja, jam sot këtu edhe u ka përcyen. Por tani e shikoj episodin, se më thatë juve të dalë të këpytja juve, e shikoj këtë episod dhe të them të drejten, u bëra gjelos, në pëlqeu, e kishin xhiruar mirë. Nuk di në rast se regjia e ka episodin, ne mund ta komentojmë, është momenti që vjen Bujar Lako. Kanë marrë është një misionari huaj me këta djep të fshatit dhe e vënë përpara dhe për t'i bërë një është një lloj kontrolli, një lloj imponimi që i bëjnë. Po duhet të shikojnë rrethana dramaturgjike. Po kam përshtypjen se do ta kemi fragmentin. Në rast se regjia e ka. Ja të kemi. Ju kam mësuar një vajzë e fshatit ton. Pak. Pak. Çdo të thot Mahamutin. Mahamutin? Mahamutin, do të thot Mahamutin. Të shkërdefsha të ta. Të shkërdefsha të të? Zakonisht njerëzit që rrinë larkë të tjerëve janë të smuar. Unë them që ti bëjmë një kontrol. Tja bëjmë, tja bëjmë një... Just let him go, please. Unë bëj, shva, se thoni ju. Anything. Do një të heqë pantalonat?
doktori. Po. Është episodi që unë po përgatisja për ta xhiruar. Në fakt, s'kisha filluar përgatitjet me aktorët, vetëm se me kamerë dhe me ndriçim, dhe gjithçka e kanë bërë kur unë isha në spital. E kanë realizuar dhe kur e pashtë, thëmë drejtën, ja, në rëgjisë është një, po mua më bëqet, dhe u bëha lëllos, dhe kishin xhiruar mirë. Po, një aspekt, thash, ja u kujtova këtë se pati të bënte me shëndetin tim. Pastaj gjatë filmit ka edhe episode të tjera, ka edhe histori të tjera. Gjithmonë në film ka historira të çuditshme, sidomos ato të pas filmit, ndonjëherë janë ndoshta filma të tjerë shumë interesante. Po filmi bëhet në sajtë një pune me pasion edhe nga kur me një grup në film të gjithë janë shumë të barazvlefshëm. Është regjisori që komandon, por çështë drejta për mua edhe puntori që është që më shtyn karrelin, për mua është njeriu shumë i rëndësishëm. Të gjithë ne krijojmë një frymë kolegialiteti dhe një konsiderat për njëri tjetrin dhe jemi si një familje ku punohet krejtësisht pa hile. Se në rast se një repart do të jetë që do të kaloj, ajo është shkatërrimtare. Dhe ka një tolerancë në punën e krijuesve të filmit. Ka një tolerancë, ka një mirëkuptim, ka një kolegialitet të admirueshëm. Por regjisori është gjithmonë diktator. Në rast se një regjisor nuk është diktator, në kuptimin e mirë të fjalës, do të thotë që nuk ka krijim. Krijimi është i dhunshëm, krijimi ai vjen në mënyrë spontane dhe atëherë je edhe krijues i Zotit, je edhe krijues i mirë kur ke spontanitet në punë, sa më spontan të jesh, aq më i mirë je, kur nuk përsërit veten, kur nuk i ke parafabrikat gjërat. Por në fund të fundit duhet të jesh edhe i rrep, duhet të heqësh, duhet të flakësh, të amputosh, të presësh. E kjo është cilësia e krijuesve të mirë. Unë për vete, për shembull, të them të drejtën, nuk di të them për veten time se sa i mirë jam ose sa i keq, por di të them që kur nuk më pëlqen një gjë, harroj sakrificat që e kam xhiruar. Kur unë, sipas mendësisë sime, mendoj që kjo është keq, e heq pamundim më fare. Edhe pse mund të kem pasur lodhje të tëra, sakrifica të tëra, nuk më dhimbse të fare. Por do të thotë, a jam unë në gjendje gjithmonë të them që kjo është më e mira? Atë ja u le juve ta gjykoni. Unë do t'i bëja urimet e mia, megjithatë pastaj të tjerët që e kanë ndjekur këtë film kanë opinionin e tyre. Deri tashi unë për nga mënyra se si po ecën filmi ose si ka reaguar shtypi, gjej dhe rastin vërtet të falenderoj të gjithë median, ka pasur një reagim shumë pozitiv dhe unë mbetem borxhli për krimet e ardhshme me këtë reagim pozitiv që ka pasur për filmin Lulet Kuqe, Lulet Zeza. Bile, jo vetëm reagimit që ka qenë shumë i mirë, po unë gjej rastin edhe ta falenderoj për shembull me kanë bërë edhe një lloj publiciteti të mirë, përveç reagimit, konstatimit media e shkruar ose elektronike, po ka pasur nga këto elektroniket që edhe më kanë dhënë një kontribut. Për shembull, një kontribut e ka dhënë mjaft mirë edhe Zoti Frankaj. Disa ditë më ka kaluar spotin, po edhe vërtet e falenderoj. Ka kaluar spotin në kanalin tuaj. Duke e kaluar jashtë detyrimeve financiare, duke e konsideruar si një punë të një kolegu. Edhe kjo është një ndihmës. Kur ka pasur një kanal tjetër që ka filluar të pretendoj dhe të thotë që dalë pritës se ne kemi me taksa etj. Edhe e di që thash, po ti për taksa ti, morë zotëri, nuk shlyesh dot me punën e kolegëve të mi dhe time, se po të vjen një film shqiptar mbas 2 vjetësh, dhe ti po kërkon që të paguaj taksa një producent shqiptar që ka bërë këtë film me këto pare të tepërshme që s'kenden dot për t'u bërë, se prandaj shkoi filmi nga 2001 deri tani. Unë u bllokova se s'kisha më mundësi dhe shkova mora kredi për ta përfunduar filmin. Përveç arsyeve shëndetësore, po një vit nuk kisha mundësi financiare. Dhe një njerëz ngrihet atje dhe të bën një logjikë të tillë. Është logjika e mediokrit.
që nuk kupton. Unë në këtë aspekt e them, po të zbatoheshin këto parime, i thash zotëri, atëre si i ke transmituar filmat shqiptar deri më sot? Tërë këta filma janë transmituar në mënyrë ilegale, ja thash ati zotërisa. Qartë. Të paligjshme. Dhe kur jam puna për të bërë një kontribut të tillë, për të dhënë një mundësi për të thënë se një film i ri po vjen, është një ngjarje. Jo, është vërtet eveniment. Unë me këtë rast do të thosha edhe atyre miqve të gjithë që i falenderoj për mënyrën si e kanë pritur, por për shembull në gazetat, në faqosje. Shikoj, nuk flitet rasti për këtë film. Ky film iku, mbaroi, por për një film tjetër që do të vi filmi një kolegu tjetër. Në faqosje, të kenë pak më kujdes këta kryeredaktorët. Gjithë vitin kronika e zeze ka zënë vendin, se politikanët dihet që do të jenë atje. Ajo është në mendësitë tona, unë e kuptoj që politikani do të jetë në faqen e parë. Po kur të vjen një ngjarje kulturore, një film, morë zotri, po jepet të paktën një ditë se është më bukur të vesh portretin e një vajze siç kisha unë, Elian, ose mund të ketë ai një aktor si Kadri Roshin ose një tjetër, sesa të vesh gjithmonë në faqe të parë portretin e një e kronikës së zezë. Pra, janë disa gjëra që edhe duhet kuptuar më mirë me njëri tjetrin. Shumë vërtet. Kemi nevojë për të qenë edhe më tolerant. Edhe më dashamirës, sidomos përsa i përket vlerave artistike kulturore, të cilat i kemi me pikatore, i kemi të pakta, ose të them të drejtën, kemi nevojë edhe të kemi alternativa, kemi kinema alternative, teatr alternativ, grupe alternative, sepse në përgjithësi në shoqërinë tonë, kur flas vetëm në Tiranë është ky problem që nuk janë vetëm të janë pak a shumë të standardeve të njohura. Unë them se koha tani sjell se pse shoqëria shqiptare është shumë, në të vërtetë shoqëria është shumë e avancuar. Po ta krahasosh me prodhimin dhe me realizimin artistik apo edhe politik, e them edhe politik sepse jemi të gjithë të dhënë më shumë se ç'duhet, harxojmë kohën, na kanë pushtuar, na kanë invaduar orë të tëra me një politikë të migarkuar dhe media u shërben kaq shumë politikanëve, sa unë them diçka edhe mund të minjanohen e të shikojmë që të japim shoqërisë shqiptare më tepër hapësirë qytetari, më tepër kulturë, më tepër gjëra për ta lehtësuar, për ta larguar pikërisht nga një mbidozim. Unë shikoj me kanale të tëra, me orë të tëra që angazhohen duke u marrë me problemet politike. Dakord, kjo politikë e shikojmë se deri ku po shkon. Le të ndërgjegjësohet e gjithë shoqëria, të bëhen më të mençur për ta transformuar vetveten dhe jo duke dëgjuar gjithmonë në një bombardim. E kam këtë si konstatim timin. Është shumë e vërtetë, megjithatë nuk e kemi në dorë. Jo, gjithse kush ka në dorë diçka. Unë ja u thash në fillim, kur krijohet personaliteti, e ka të vështirë një njeri me personalitet të deformohet. A ky personalitet mund të jetë në çfarëdo lloj fushe, në çfarëdo lloj profesioni. Njerëzit e pasigurt deformohen lehtë. Të krijojnë siguri, se cili e ka mundësi ta tregoj veten e tij. Fusha e jetës në këtë botë, çka është nën këtë diell, gjithçka ka vend për të gjithë dhe gjithçka është e njohur, nuk ka asgjë të panjohur. Ndryshojnë mënyrat e serviris. Ndryshojnë mënyrat. Po janë të njohura, historia na ka mësuar që të njohim mjaft mirë të gjitha gjërat se si shkojnë dhe vijnë. Do të rikthehem edhe një herë filmit aktorës Yll Kamuja. E keni patur partnere? Po, qysh nga 69-ta. Dukoj që ndoshta atëherë ka qenë vendosur nga regjizori. Sigurisht. Do të kishit partnere, ndërsa në rastin konkret për të këtij filmi, ju e keni zgjedhur sërish të jetë protagoniste dhe sërish partnere me ju. E ndoshta pak me qëllim mund ta kem bërë këtë. Sepse unë asnjëherë nuk i kam dhënë vetes time rol. Është hera e parë që i jap. Kam realizuar filma, por nuk i kisha dhënë. Pikrisht këtu, sepse dramaturgjia ishte shkruajtur, Natasha e ka shkruajtur për Yllkën, është paramenduar aktorja. Atëherë ishte edhe një dëshira ime edhe për ta parë edhe një herë kështu, një partneret që dikur flisim siç e pe ke episodi që kaloi aty Ibrahim Ruoju, kalon në shikime në një lloj romantike, le të themi, dhe të mbrim deri te ky realitet që siç e diti ke episodi fundit se si jemi ne. Të lidhur e të kafshuar me njëri tjetrin. Domethënë, kemi edhe ne brenda për brenda kështu në këtë evoluim kështu dramaturgjik
të shoqërisë, ndoshta ka edhe pjesë kështu edhe dramaturgjia e vetë jetës. Për ta dhënë çik në ata shpërsinë që kur vinë vitet duke kaluar vitet mësojmë edhe diçka se ç'kemi kaluar. Duke të qenurit aktor, producent, regjisor në rastin e këtij filmi, por ju ka ndodhur me njësë është era parë, sa po? Era e parë, po. Po kemi eksperienca tjera të kinematografisë shqiptare dhe ndërkombëtare. Kam qenë gjithmonë kurios të di vështirësitë që mund t'jenë dhe si realizohet kjo gjë? Po, pyetja ju është krejt normale. Por, unë e kam për herë të parë që kaloj në këto pozicione dhe regjisor dhe aktor. Por, po them se si e kalova. Ndoshta nuk do të kisha guxuar, po mos kisha pasur Tim Bir asistent. Por prania e Tim Biri, edhe besimi që pata tek ai, më bëri që të hyj kësaj pune. Por ki parasysh tani, edhe ka evoluar koha, kamera mekanike e filmit. Tashmë nuk është si dikur që është brenda dhe nuk din çfarë po bën drejtori i fotografisë, operatori, çfarë po xhiron dhe ti nuk shikon. Tashmë janë lehtësuar gjërat. Nga kamera mekanike ka dalje në monitor dhe unë konkretisht e shikoja veten time. Edhe në një farë mënyrë e komandoja edhe kur isha para kamerës, jo vetëm mbas kamerës, se regjisori gjithmonë është mbas kamerës dhe jep komandën. Por në rastin konkret, duke pas monitorin, unë komandoja edhe duke qenë para kamerës. Pastaj në fund fare kisha edhe një sy të gjithë, siç u thash pak më parë, që në grupin e filmit ne jemi shumë tolerante, shumë miqësorë dhe shumë të vërtetë me njëri tjetrin si një familje, që ja themi atë ajo çka është keq. Megjithatë, shkëmbimi i shikimit me Tim Bir ishte, po them, krejtësisht i besueshëm, ose sepse dikush tjetër mund ta thotë, siç thash, që jemi të hapur në grupin e xhirimit. Po edhe mund t'i vijë rënd, mund të lëndoj, ose mund të jetë delikate, sa thotë deri në fund të vërtetën. Ndërsa shkëmbimi i shikimeve me Tim Bir ishte një grimas miratuse ose disa provuse, ishte mjaft domethënse. Po si erdhi djali juaj deri në këtë ditë, deri këtu pra, realizimin e këtij filmi? Po i kam marrë shkollën për këtë punë. Kam marrë shkollën në Suedi, kam marrë shkollën e filmit dhe dhe erdhi i ftuar nga unë. Po unë mbasi kisha parë punën të tij. Nuk e ftova thjesht si djalë, por e ftova si koleg. Por si djalë kisha këto anë lehtësuese që po ju them juve, besimin absolut tek një vërejtje, konstatim, kështu. Por e ftova si koleg dhe them të drejtën, e ka justifikuar. Do të ndalemi në disa momente të tjera të jetës suaj, të fotografuara këtë herë. Ju ftoj të shohim në ekran të risjellim ndërmend momentet, e pse jo t'ja përcjellim këto emocione, këto moment edhe të leshukuese. Po, këtu jam... Po, ende jemi herët me Natashën. Jemi herët shumë, në vitet që vitet 70 është. Ju martuat 69-ën, apo? Jo, në 70-ën jemi martuar. Në 69-ën jam njohur. Në 70-ën. E, këtu jemi martuar, në muajin maj jemi martuar dhe vajza na ka lindur në gusht. Kështu që i takon që, do më thënë, fëmija është 9 muaj kur lindë, maj dhe në gusht nuk janë 9 muaj. Diçka më përpara ishte porositur era. Po. Këtu jemi në një moment. Është Tano Banushi, Koçët e Vole, dhe nga punët në televizion. Tano Banushi, e kam pasur mikë, ishte burri kanë më shumë. Ishte mirë, edhe kur e tregon dhe si që ka qenë Tano me humor, burri kanë më shumë. Edhe kur ishte i rënduar nga shkreta mëlqi prapë, mbaj mend të mëftoj njëherë këtu për të pirë një shishe venë, thotë, e kam keq punën ande këtë se i që rënduar, po kisha qef të shikon në rrasës do pinte vetë, burri kanë. E këtu jemi, gjirojmë të shonë në sy, me grupin në përmet, me grupin në filmit të shonë në sy.
Me Natasha. Një... Për fatë keqë, nuk në kam betur të shumë kohë televizive. Me gjithë atë unë do të mundohesh aj që të zbulonë dhe diçka tjetër nga Mevlana Shanaj. Di që interpretimin e pare keni bërë në moshën 5 vjeçare para në mësuaj. Pese, unë ta të regova si rasësish atë, për ti pas ke futur në pyetje, për të përgjigjen, për... Ajo është interpretimin, ajo është këshu, një ndodhi që ta të regova unë bledi. Isha duke luajtur jashtë dhe hyj brenda me një vrap të madhë. Dhe gjej në nënën time pinte kafe me një shoqen e vetë. Po, ta them nëna ime, ki për asysh, nëna ime rrinte me të zeza. Unë nuk maj mend se që kur kam filluar kujtesin që ta maj mend, e maj mend nënën time me të zeza. Unë do tash babaj më ka vdekur isha 2 vjeç e gjysmë. Dhe unë maj mend një kështu. U them atyre njerëzve të shtëpisë, e mbaj mend baban, ata më thonë, e ke dëgjuar nga ne, s'ka mundësi 2 vjeç e gjysmë, po unë e mbaj mend saktësisht. Mirë po, përfitërimi për nënën time kam gjithmonë një... Nuk kam mama. Në konceptin tim, unë nuk kam mama, unë kam një nënë. Pastaj, mbas kësaj të babait, kur 2 vjeç e gjysmë, kur kam qenë 5 vjeç, ka vdekur vllai, ishte 24 vjeç. Djalë. Kështu që ato rrobat e zeza nuk i hoqi ndonjëherë. Pra, kalova në një gjë tjetër tash. Po të them kjo e çfaqja e parë që ta tregova unë si më të qeshur. Unë diku në jashtë kisha mësuar një ca vargje që as ja u dija kuptimin fare dhe gjithë qesh. Hyj brenda, gjej nënën time me një shoqe që po pinin kafe dhe unë filloj dhe recitoj. Sa hyj atje dhe them. Çuditësh, po unë atë recitoj dhe unë atë e mbaj mend akoma. Shumë e çuditshme. Dhe themon, kola gja kola, vreshtën ta vola, rakin ta piva, qupën. Ato mbetën. Ej, unë çuditesha, që kanë mbetën një kështu, pas e qeshën në kështu. Ja, kjo ka qenë. Mbaj mend pastaj, ne vërtet kishim një gjakola, dikunda dy afrë që ishte kasap. Mi për gjakola s'kishte vajzë fare dhe kjo vjerë që ishte mësuar në rrugë, kjo loj banaliteti, kjo nga ishte mësuar në rrugë, s'kishte lidhe fare me gjakolën, ku një ditë prej ditësh, më vonë, edhe këta e mbaj mend, më kam betë kështu, më thotë nëna, ajtë në i thuj edhe njëra të vjerëshë se do vëjnë marim sa mishë të gjakola. Ja thashtë për sëri. Pastaj, si duket me erën me dhe kuptova se shtosha. Pa atyre se kam kuptuar. Po kjo ka qenë dalja e parë, vërtet. Kështu. Që e maj me që kam dalë, që para dy njerësve kam recituar, kam bërë qudin. Më keni thënë se i ngjani shumë mama suaj, nënë suaj. Në që aspekt i ngjasoni? Po mund t'i ngjaj në... Nëna ime më ka mësuar edhe i ngjaj, po më ka ngulitur në kokë edhe unë jam munduar vërtet që ta zbatoj. Për shembull më thoshte herë pas here, dëgjo birë, mos ja dëshiro tjetrit atë që nuk e do për veten tënde. Mirë po, kjo gjë mua më ka shoqëruar në jetë, kjo e thënë nënës. Dhe mendoj që të paktën deri më sot, vërtet të mos ja kem dëshëruar dikujt tjetër atë që se dua për veten time, ose kam parimin tim që mos e shkel tjetrin në kallë, ose mua kallua ime më dhëm. Lere. Një si pas filozofike, ose ka pasur edhe një tjetër, kështu, një shprehet e saj vin nga dhësi biblike, po unë isha në atë kohë të zdija se ç'ishte Bibla, po i dëgjoja, po kanë hyrë në kujtesën time. Bëhe të mirë dhe hidhe në detë, keqen nëna. Dhe thënia e tretë që më edhe atë e kujtoj edhe më vjen disa herë në përmend. Është dëgjonte një histori. Historia mund të ishte kategorive të ndryshme, kishte ndodhur një krim ose një diçka. E djalë nëna është edhe ai gjithmonë e konsideronte një humbje si ishte shumë pacifiste.
është djalë nënë atë. Po mirë më i thosha, si thua djalë nënë, po ai mund të ketë qenë kriminal, mund të ketë qenë hajdut, e po edhe ai ka një nënë. Do bësh prindër, do ta kuptosh se ç'është dhimbja. Si duket, unë duhet të iqem i moderuar kështu, Blendi, po si duket këto tria më duket, sa do që të iqem i moderuar, më kanë shoqëruar dhe kanë hyrë brenda meje. Kjo mund të jetë një pikë që i kam ngjarë nënës. Edhe pika tjetër është, më duket se unë jam i martuar me tolerancën. Jam shumë tolerant. Kjo mund të jetë edhe cilësi, mund të jetë edhe mangësi në njëherë, po. Edhe di që disa rase edhe ka qenë mangësi. Por me gjitha te, unë kam thënë, më ka thënë nëna bëhet mirë në hidhen detë. Më rri këtu më rraba veshët. Edhe në rase kur kjo tolerancë e ime e të pruar, mund me këtë dëmtuar, unë prapë jam këthyrë, më ka thënë nëna. Sa të pra që jeni tolerant, me gjitha të në përgjithsi, në situatat të ndryshme, do shtë edhe toleranca sjellë që të tjerë të abuzojnë me të për fatë keqë. Por, duhet të themë, ka patu ndë një rast në cilin ju keni forën me dikë, jeni përpjekur të gjeni forcën të këdikush tjetë, qëfë për arsye profesionale apo personale dhe kjo ka sjellë zhgënjimin në një moment të caktuar? Jo, punë e zhgënjimit është një gjë tjetër. Unë kam vënë re një gjë tjetër, me kalimin e viteve. Kalojnë vitet, numri të njohurve shtohet. Numri i miqve shtohet. Mirë po, sa më shumë që kalojnë vitet, aq më pak fillojnë dhe të mbeten miqt. Dhe diku tjetër kam thënë, jemi fat që në fund të mbetet në dorë në një, dhe ai është flori për mua, po të mbeti. Pra, gjatë viteve, sigurisht personat e shkinjime. Por, ke edhe një gjithë të bukur, që me kalimin e viteve, duke kaluar vite, duke u rritur, fillon dhe i kthehesh gjithmonë më shumë fëmirisë. Fillojnë edhe të kujtohen më shumë ngjarje dhe episode nga jeta, nga fëmiria. Pra, është e thënë kjo që zakonisht të krijusi flejnë, të shkrimtarit, të krijusit flejsh, fëmiria, ajo një fëmirie hershme, ajo fillon edhe të ndjek derisa sa ke mundësi të krijosh të merresh. Por unë e shpjegoj, e shpjegoj sepse kjo vjen edhe në mënyrë njeriu është egoist. Me kalimin e viteve ti e shikon që mosha po të vjen, po shkon. Do që të mbahesh, atëherë që të mbahesh çfarë bën? Thërret fëmirinë, thërret rinin. Dhe do që të mbahesh me këto kujtime. Ikën fizikisht, mirë po do kujtime, dhe ato kujtime do t'i kesh fresta. Pra, mendoj se është pikërisht ky egoizëm i njeriu për të qenë, për të mos u dorëzuar, që kthehet gjithmonë më shumë në të shkuarën e tij të lashtë. Ashtu sikurse është edhe e vërteta që prindi tek fëmia shikon veten e tij, ripërtritjen e tij, ke nipi edhe më shumë. Pra, këto vinë në mënyrë spontane, në mënyrë inkonsciente ke njeriu. Por për krijuesin që nga gjë e bukur që ti kthehet të shkuarës së tij, sepse vërtet ato i bëjnë mirë, ato i bëjnë mirë çdo njeriu në fakt. Po ti jetosh me të shkuarën që nga gjë e bukur. Për krijuesin sidomos. E pasuron se të tashmen e ke. Po mbaj edhe atë. Pra, gjithmonë magazina jote është plot. Cila është e gjë që mendoni se e keni humbur për gjithnjëherë nga vetja? Keq më vjen, kam humbur rinin. Si shpenguar, kam qenë njëri në kohën studentore, edhe kur jam njohur me Natashën, në atë qytetin e studentëve, isha pak si arrakat. Më ka ikur ajo, i filloj, i kontrolloj vetën. Kam qenë i lumtur kurse kontrolloja vetën. Isha i shqiruar. Bënë një marra katë legjë, kur të përmenda shokët e mi të kursit, me të gjithë këta, me timoje, me të tjera që ti përmenda, bënë një marra katë legjë. Kam pasur në dhomë Krisaq Mitron, Bilqe Haskon, ishim në një dhomë, Niko Kanxherin, se cili ndryshonte nga temperamentet që nga njeri tjetri. Por, ja, bënë një marra katë legjë, ishte bukur ajo kohë. Si e një njërë me shkrimtarën Natasha Lako? Krejtë rastësisht, isha i veshur kështu, ushtarak, bëja zbor.
të qyteti studentëve. Aty ishin godinat, se ashtu vinte sistemi, godinat, ishin godinat që bënim zbor, edhe Natasha po kalon aty para meje, dilte nga menca, nga to. Ishte godina afër. Dhe unë nuk e di se për çfarë e pyeta, nga smova, siç thash në këtë kuadër të arakatlëgjeve të moshës, se çfarë pyeta, dhe Natasha e shkret u hutua se është natyrë krejt tjetër nga unë. Natasha poete, kishte, unë se dija fare që ishte poete. U hutua, me ndorëzua, dija. E kjo është njoja, me ndorëzua, u pengua. Pra ka qenë një dashuri me shikim të parë? Dashuri me shikim të parë, nuk mund të them, por edhe, ndoshta edhe është. Nuk e di. Çfarë dashuruat ju më shumë tek ajo dhe çfarë vazhdoni dashuroni? E tash ti çështë drejta, unë tash nuk e di se si erdhi këtu në gjatë bisedës, si thash Natasha ka karakter të fortë. Më duket e përmenda diçka. Ishte për tjetër gjë. Karakterin dhe intelektin, e ndjeshmërinë, shpirtin. I beson Natasha është beson shumë në është e sinqert. Karakteri. Është e vështirë të jetoj një shkrimtare me një regjisor me një. Po, shumë e vështirë, e tmerrshme. Pse? Po janë që të dy egoistë, që të dy duan të tregojnë veten e tyre, nuk mirë po për fatin tim të mirë, neve na ka shkuar mirë kjo punë. Kemi kaq vite bashkë, na ka shkuar mirë. Unë edhe diku tjetër nuk e di si ka rënë rasti, thashë çdo çift në jetën e familjare ka peripecite e jetës, që ka çdo çift në këtë botë. Qoftë edhe grindjet, qoftë edhe cecmicet e u thyje, u poq, u doq, ë? Ndërsa ne qysh në fillim u mësuam që t'i shtojmë dhimbje, se të gjitha këto përbëjnë jetën. Ne u mësuam që t'i shtojmë edhe një gjë tjetër, marrëdhënieve tona, të shtojmë edhe dhimbjen, edhe kjo dhimbje ishte krijimi, duke punuar bashkë, duke u grindur më shumë, duke pasur përplasje. Edhe pak nga pak se çdo gjë që realizohet me dhimbje. Mirë po, tani po kuptoj duke arritur në këtë moshë, Blendi, që jeta në fundit dhimbjet më në mend, gëzimet harrohen, sa herë jemi mbledhur nëpër tavolinë ai që harrohen. Ndërsa dhimbjet nuk harrohen kurrë. Dikush të prek një herë, të fusë një shpull, ti nuk e harron gjithë jetës. E, unë me Natashën për fatin tonë të mirë, kemi pasur shumë dhimbje kemi të kësaj natyre. Dhimbje krijuese. Dhe kjo më bën që të ndihem mirë. Ju keni një djalë dhe një vajzë. Për djalin pak a shumë treguam diçka, po do të isha kurioz për vajzën. Vajza është më e madhja. Është le ta themi kështu se tani fëmijët janë rritur dhe i kemi shokë dhe nuk u vjen mirë figura më autoritare e familjes sonë. Është tepër e ndjeshme, tepër racionale. Ka profesion tjetër, por çdo punë ajo nuk kalon pa kontrollin e saj. Absolutisht. Është njeriu që vë visën, po tha mirë, po tha keq. Jeni kënaqur me profesionin që e ka zgjedhur, nuk më e tha po. E ka profesion marrëdhënie ndërkombëtare, ka është edhe master, jo, është në rregull është. Ajo i ka punën shumë mirë. Ç'është për ju koha që ikën? Si koha që ikën? Një plakje. Dhimbje ka mund kohën që ikë. Disa momentu më parë, tek sa për në thoshit, për në tregonit, ato që ka mama e juaj, ju kishte sugjeruar dhe që ju kanë betur në mendin, një për tyre citimeve është biblik, ju besonit e këzoti? Fatkesisht, jo. Jo. Fatkesisht. Unë mbetem kështu që diçka, mbetem robi diçka të paspjegueshme, por në të vërtetën, deri më sot, nuk jam në një besimtar. Ju qëllon të nevrikosën i shpesh? Ka filluar me kalimin e viteve, dreqi, ka filluar. Ka diçka në jetën tuaj? Ka filluar, por nuk e dua fare. Me gjitha të, nëna më thoshe, se e ktheva disa herë sot, ka vite që më ka lënë edhe nëna e shkreta, thoshte, ka që ka me vlani, këtu e ke dera, dhe vërtet ka më në re, që shumë shpejt bie i nati dhe pendohem. Dhe kam atë, këte më kanë thënë dhe fëmijit. Jo tani, se tani tash po dikur, e kam atë, unë ditë kërkoj ndjes. Pendohem, e bërra, dhe më falë, gabova. Ka ndonjë gjë që kam mbetur peng në jetë, përveç mjekësisë ndoshta, nuk e di?
s'ka njeri që nuk ka penje në këtë botë. S'ma merë mendja. Për çfarë do të dëshironi që në jetën tuaj diçka apo në shoqërinë shqiptare të mos kish kufi? Liria. Liria, pse ç'është liria? Liria është ajri. Liria është ajri. Cila është? Po mungon liria është sikur mungon ajri. Fjala që pëlqeni dhe që urreni më shumë. Fjala që pëlqej faleminderit. Dhe ajo që urreni? Vdekje. Ju pëlqen udhëtimet? Shumë. Shumë. Me udhëtimet. Po jemi me fat që të dy jam me fat se i pëlqejnë dhe Natashës shumë. Udhëtimet na pëlqejnë shumë. Edhe kemi udhëtuar shumë. Cilën do të përcaktoni ju si gjendje më të varfër shpirtërore, për ju ose për një njerëz? Hipokrizia. Që ja mungesën sinceritetit, varfëritë të bashkë. Hipokrizia. Jeni tolerant, këtë na i treguat, po për cilat gjëra ndjeni vetën më shumë tolerant? Më shumë? Nuk di më shumë tolerant, unë mund të jem në dashuri. Cilësit që ju adhuroni më shumë tek një femër? Çfarë adhuroj tek një femër? Në fakt, ka rastisur që unë adhuroj intelektin. Virtyti juaj e preferuar? Sinqeriteti. Çfarë ka më shumë vlerë për ju tek miqtë tuaj? Megjithëse thatë. Korrektesa, ndershmëria. Cili është defekti juaj kryesor? Tolerancë. Ajo që është edhe vlera. Cila është ëndra juaj më e madhe sot? Mërë blendi ëndrat e mija. Unë mendoj që janë të lidhura shumë konkrete, nuk kam ëndra shumë të çuditshme. Po, e di çfarë ëndroj? Që vërtet ta shikoj shoqërinë shqiptare të çliruar nga paragjykimi, nga mentaliteti. Vërtet, nuk është slogan ky. Se po të jetë për vetë time, unë duhet të bëj filma. Po them të vi shoqëria shqiptare në nivele të dëshiruara. Është ende larg. Do të ishte një vërtet një gjë e mrekullueshme që shoqëria jon të mbrinte një kuot siç e ka mbritur shoqëritë të tjera. Kjo do të ishte një kënaqësi e mbrëmshme kështu. Mile këtë mund ta doja më shumë se gjithçka tjetër, po ëndër personale unë do bëj filma duhet, çfarë do? Po për shoqërinë të transformohet, sikur të kishte mundësi kështu, si me shkopin magjik. Të ecim shpejt, se ecim shumë ngadalë, ecim shumë ngadalë, shumë ngadalë, tmerrësisht ngadalë. Kam shumë dëshirë që kombi jon është kombi vital, kombi mençur, në mënyrë individuale se cili është një mrekulli, se cili nga ne. Ndodhë një fenomen e çuditshëm, kur bashkohemi, nuk dim të veprojmë në komunitet. Kjo është një enigmë për mua. Nuk dim në komunitet, nuk dim. Ndërsa në mënyrë individuale kemi vlera, është komb vital, një njerëz me intelekt. E këtë do kisha dëshirë, transformim të shpejt, të përshpejtuar të gjithë shoqërisë tonë. Cila gjëja që ju nuk pëlqeni në jetën tuaj? Do shta sentimentalizm. Bëhem sentimental, se pëlqeja. Se dua për bëhem drejtë. Cilë është regjizori juaj i preferuar? E kam disa. Tashi më lejon ti përmend. Cilët janë atë? Më lejon ti përmend. Po ta fillojmë nga Ballkani. Është një Teo Angelopoulos, komshi këtu nga Greqia dhe një Kosturica. Ky Marçevski doli mirë, por nuk është ndër regjizorët e mi të preferuar, pra ka Ballkani. Është Fellini. Kam Bergmanin. Kam Antonionin. Kam disa regjizorë, unë të ashti për të rritë të numëroj, janë shumë Scorsese's. Janë një grupë regjizorës. Po aktor? Kam pasur Mastrojanin e kam pasur këshu, edhe argumentoj, po të filloj të flasë, po të rrim bashkë, të dalim nga kësu dhe të argumentoj, përse Mastrojani është kaq cilësor, aktor i madhë. Aktor me intelekt, aktor i madhë shumë. Ora shënon
1:30 minuta fix pas mesnatë. Po kaluar... për mua që të thash se kam probleme gjumin. është orë krejt e mirë. Po. Megjithatë ne vendosha ta vazhdojmë këtë mbrëmje, më pëlqen. Ta quaj më tej, por për fat keq me teleshikuesit tan këtu duhet të përshëndetemi. Përveç mesazheve që atyre u përcollën gjatë gjithë momenteve të programit ton, si mund të thosh atë natën e mirë, jo vetëm teleshikuesve, por dhe atyre miqve, kolegëve që janë duke u ndjekur nga televizioni Klan. Si do të thoshja unë? Ju puth. Edhe ju faleminderit. Unë ju uroj sinqerisht suksese me filmin e fundit që keni realizuar. Shpresoj të kemi edhe një film tjetër, pse jo, pra pikërisht nga ju, së shpejti. Faleminderit. Ju falenderoj shumë që ishit sonte me ne dhe ju uroj sinqerisht suksese në dhe dëshira të realizuara. Unë ju falenderoj për komunikimin. Jeni një djalë i vëmendshëm, serioz. Dhe më vjen mirë se më fole mirë edhe për filmin. Ndoshta këtu që më kishte pëlqyer filmin Lulet Kuqe, Lulet Zeza dhe ishte me impresione të mira dhe doje të diskutoje. Ishte një shikues tipik siç kam dëshëruar unë për filmin tim. Faleminderit. Shpresoj të kemi qenë shumë të kthjellë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues të televizionit Klan. Ne ju përshëndesim drejt për drejtë nga studio numër 2 dhe ju lëm takim të dielën e ardhshme. Natën e mirë. Faleminderit.